Shqipëria ka vujtur për të patur një kokë të policisë shtetit, që të vijë nga një karrierë kushtetuese dhe ligjore, një karrierë normale për të drejtuar një organizat me 12.000 punonjës, veprimtaria e së cilës në raport me luftë kundër krimit, me seriozitetin dhe profesionalizmin, ka një impakt jashtëzakonshëm në opinionin publik, qoftë edhe për rendin dhe sigurinë, jo më për të goditur kriminalitetin, bandat, ku sot veprojnë në format të datës. Atëre konkretisht. Ardi Veliu... Si e shihni ju performancën e Ardi Veliut në kryet policisë, pra që nga momenti që ai ka marrë detyrën, ju jeni një ekspert, i ekspert i kësaj fushë, ekspert i shumë i njohur, dhe si e shihni ju, kemi progres në këto 4 vjet, një polici më të keqe, apo më të mirë, apo kriminalitet më të ullët, apo kriminalitet më të lartë? Ftoj institucionet e sondazheve në Shqipëri dhe çdo media të bëj një sondazh në organizatën e policisë dhe do të lexoni një tregus të trisht. Në ditët më të këqija policia, qoftë në drejtim të krimit të një kupole të paaft, qoftë kabinetit, qoftë drejtimi në policitë vendore, mënyra se si erdhi Veliu na u servir me 4 diploma, ndërkohë që s'kishte ditë shkruaj. Si 4 diploma? 4 diploma, kur është bërë CV-a kur ka ardhur. Në këto shkollat që janë bërë... Kur ka ardhur, a ju suportua nga shef rendi në Vlorë dhe ka kapërcyrë 3 grada. Ka ardhur nga grada krye komisar... Shë soli këtë se... E soli... Shdo njeri e si edhe njeri... E soli Geron dhe Fatmir Gjafa. Si Geron e Fatmir? Me Fatmir e së është një hurkur, vetëm me Geronin është një hurkur. Në Vlorë, kur ka qenë, drejtori policisë vendore. Me vlajnë e Fatmir më burë që është në burë. Shiko. Fatmir Gjafa, sa roveti? Zoti Rakim. Kaluar gjitha jo ku. Shiko, ju në gjithë bo... Jo, gazeta, e din shumë mirë, ju i po kërkon të atë gjoj nga unë. Jo, ma i valorizon a je, për me Shiko, cili cili që të mbetet, cili cili dhe të qenë. Ka peshk të madhë. Pra. Dhe në këtë rast, a i ka gjetur Shemsin, i cili flet hapur, se kam fol hapur që kur është emruar. Dhe kam thanë, nëse Ardi Veliu vërtet... Kjo jashtë kontekstit, mos që flet këshu shumë hapur ti, nuk merë dhe gjerat që të takojnë. Unë? Në këtë botë në ku jetojnë. Ska problem, unë asinë se këm pas problem. Unë jam personi që kam dhanë dorheqe nga policia shtetit, kam dhënë dorëheqje për çështje parimore. Tani në fund vaje këshilltari i Ilirmetës që edhe ai s'e ndodhen në këshill, e kupton? Ai s'ka patur nevojë të përfshilla. Apo jo. Këtë s'du ta thuash. Të gjithë këta mua asnjëri. Këtë s'du ta thuash sepse jo, më jo, s'është vetëm Meta, më jo. Meta është ndër shtetarët. E kalojmë se është jashtë kontekst. Institucional. Për ta shliruar bisedën. Për mua. Megjithatë unë këtu s'kam ardhur në emër të presidentit aty. Kam ardhur si ish drejtuesi i lartë policie. Ish drejtuesi i lartë. Dhe unë po të them që sot po të bësh një sondazh, po edhe dje kur ishte Ardi Veliu kryet policisë, policia ka treguar drejtën. Jemi me drejtuesin e policisë më të paaftin, Ardi Veliu, po, më arrogantin, i cili për të fshehur ignorancën, qëndronte autoritar, i distancuar edhe nga kolegët, edhe nga varësit e drejt për drejt, sepse duke ushtruar një arrogancë, a i rrunë të autoritetin e ti në distancë, po ndërkohë fshite dhe ignorancë. Nuk e ka njohë. Janë një ta kemë jo shumë, që e bëjnë këte, dhe unë kam njohë disa gazetarë në konë, kur unë danë sistemet, jeri sistemi tjetër, ishte njeri, nuk e a theme në danë i themë drejtën, se a i ka i kur i shkretin për në vetë, Arjan, ishte njeri që s'liste fare. Dhe për këtë shkakë duke shumë i rëndësishëm. Gazetarë i njohë, ishte edhe kryeredaktor në një të rëndësishme fare. Zotë Rakipi. Dhe unë, sa foli në fjellë, e koftuam. Teksti, jo i dorheqes, po i kërkesës për dorheqe. Faktikisht, një zyrtar i lartë i shtetit jep dorheqe, nuk kërkon dorheqe. Pra lënda kërkes për dorheqe, që këtu mbaron. Pastaj, gabimet ortografike e tjere tjere që u ban meme në për mediat dhe gazeta dhe rrjetet sociale pak rëndësika. Problemi që ndronë që Ardi Veliu gjatë 3 vjetë e gjysëm ushtrimi të dëtyrës dhe në fund mandati ti mbaron të pas një vitë e gjysë, thot që unë jap dorheqe dhe nuk kërkoj një mandat dytë. Qka të thot që kjo është loj, e gatuar të këndri fuga që pregatit shkresat në podrum, a ketë sigur që e shkres nuk është nga policia shtetit?
E ke të sigurt, por e kanë bërë me gabim ortografike për t'ja përshtatur. Se mos ke lexuar një që kishim ne kështu. Jo, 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 jo. E kanë bërë të tillë. Rubrik për të qeshur, që është koja e letrave të Endri Fuga. E kanë bërë të tillë, e kanë bërë të tillë tekstin dhe gabimet për t'ja përshtatur nivelit të inteligjencës së zotit Veliu. Se e kanë njohur shumë mirë. Po i kishim vënë shumë atë. Tani, se aty i kishin futur. Aty i kishin futur një fjalë edhe katër gabime. Ju kujtohet? Fjala kishte 6 germa dhe katër ja bënin gabime. Ja kishë nëmëruar këtë lapsë. Ja kishë nëmëruar këtë lapsë. A ju kujtohet? A ju kujtohet në gjarja? Nuk është se e kanë bërë. Ju kujtohet në gjarja? Po kujtohet të... Ja kanë bërë qëllimishmë. Ju kujtohet në gjarja e dhunimit të 17 vjeçarit, ku akoma nuk kishin folë ekspertët dhe drejtori i përgjithshëm i policisë i një organizate serioze me 12.000 punonjës, vrapoi dhe doli në Komisionin e Sigurisë dhe për të justifikuar dhunën policore, shtetërore, ndaj një të mituri, hyu publikisht nënën e 17 vjeçarit, e cila kishte një pamje filmike në një realizim teatral apo komedi apo pak rëndësika. Pra, që kështu, zoti Veliu duhet kishte dhënë dorëheqje. E detyruan të kërkoj falje publike, sepse në atë kohë do ikte Leshi për shkak të konfliktit që kishte me Pierin Dreun në Lesh dhe nuk mund të iknin të dy. Këtu si më pse Leshin e mundi ky kryetari? Nuk e mundi. Bashkisë Lesh. Nuk e mund. Po. Është sigurt. Kanë dëgjuar ndonjë? Po. Ti arë janë dëgjuar për këtë punë? Jo, jo. Kanë shumë të dëshmë. Jo. Ai të mund të Leshin ministrin e brendshëm. Ta mund të diskutojmë. Zoti Rakipi. E ka hedhur. Pierini është i fortë për shilje. Zoti Rakipi. I mund të gjithë. Po zoti Rakipi. Tratativat për ta shkarkuar Veliun kanë filluar që kur ishte Sander Leshi. Ose që kur ka ardhur tre muaj mbasi ka ardhur Sander. Po kush do të ta bënte këtë? Do ta bënte Sandri. Nuk arriti të largoj këtë. Sander Leshi vet. Po, sepse implikoi veten, si e implikoi veten. Sandri që në hapat e parë kërkoi të militarizoj policinë e shtetit. Dhe tentoi të morë shokët e vet të ushtrisë, e ka po se dhe ushtarakë në komisionin parlamentar. Atje hasin e barrierën e disa deputetëve që kishin origjinën nga policia, midis të tjerëve kryesori ishte zoti Pierin Dreu. Ja kundërshtoi projekt ligjin dhe Sandri për ta militarizuar indirekt shpiku një ligj të ekselenteve në policinë e shtetit dhe i futi në policinë e shtetit. Atje kanë përfituar djemt dhe vajzat e shokëve të Sandrit në Ministrinë e Mbrojtjes dhe në Shtabin e Përgjithshëm dhe ndonjë tjetër tek tuk. Por çfarë ndodhi? Ai nuk arriti dot sepse pikërisht Pierin Dreu edhe u heqi grupin parlamentar. Po me faleminderit se më mbeti kjo. Mu tha koga me këtë që ti që katër diploma kë. Tha koga. Katër diploma? Po janë lexuar publikisht më valla. Edhe mund të kemi. Ndërkohë që ky paralizoi gjithë komisionin e karrierës në policinë e shtetit për të gjitha nivelet dhe ky mori gradën nga kryekomisar, drejtuesi i lartë i policisë shtetit dhe drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit. Të njëjtën praktik ndoqi për të gjithë varësit e tij. E dini ju se 80% e drejtorëve të policisë, qoftë drejtorit përgjithshme, qoftë në policitë vendore, nuk kanë gradat përkatëse për funksionin që mbulojnë. Është folur për gradat, zoti Prenç. Pse? Është folur për gradat, që gradat, konkursi i gradave ka qenë një skandal. Është folur dhe është kërkuar nga media thetimi që spaku. E kam folur që para 3 vjetësh. Është folur edhe nga media thetori, sepse po më unë thash se s'ka folur media. Unë po të rëgoj një realitet se ku e qëjë policinë. Të lutëm, po të japë argument. Sot aktualisht, personat e karrierës janë ushtarë të atyre që ka katapultuar Ardi Veliu. Atëherë. Dhe s'ka këtu, për shumë, të këtë një... Por e gjëve në gjesh prova, apo jo, e disa luftojnë bota jashtë për gjithu prova me vite të rova që shkore. Prova do të që drejtori policisë nuk do dali vetë me armë në dorë... Po atëre, po provoj pra thotë Juli, se Juli këtë pyetje por dhe ka drejtë, pa. Lidhje ti të quash dikët, që është i lidhë me krimë organizuar dhe shëmësio më shumë. Sa Mir Tahiri, lefshiti nga trut dhe i dha habilave makinën e vetë. A për kam gabim? Shëmësi, se ne se do të akuzojnë ty më, por ose të kanë akuzuar ty më. Jo, jo, po këtu të shqipërish për modë. Po së ka do të mbrojnë. Ka i problem. Ja, ka i problem. Ja, është nuk politike. Kam përgjigje, Arjan, thot kam përgjigje. Është nuk politike, ka prova për atë. Atëherë, jo, për qëfar, një sekundë, more, do të ajap fjallë, nuk mund kapesh me i fjallë, duro të jap argumentin tim dhe pas taj i kundështoje. Argumentin tim, dhe mi e prova, jo opinionin. Zoti Veliu, ka ardhur. E dyta,
Futi frymën e militarizimit të policisë dhe futi frymën e njerëzve të përdorur politikisht në polici. 2. E treta, ka patur raportet shërbimit informativ shtetror dhe të shërbimeve të tjera licbatuese për zyrtarët e lartë policisë shtetit të lidhur me trafikim të lëndëve narkotike dhe nuk ka reaguar. 3. Nuk mbaj mend si gazetare përveç se e nisa duke thënë si suksesin e tij të vetëm shoqërimin makinë të Escobarit Ballkanit, të ketë një operacion të suksesshëm apo të ketë goditur një rast përveç se në rastet kur policisë shqiptare i është lënë detyrë të nga institucionet e huaja si ideja amerikane, partnerë ndërkombëtare të tjerë, të bëja atë pjesën e segmentit vetë, sepse ndryshe ju e dini. E kujtoni kur u kapën 613 kg kokainë në Durrës, e mbani mend? Po patjetër, ishte shumë e madhe. Ishte sasi shumë e madhe. Shumë e madhe, po. A i keni pyetur ndonjëherë veten pse nuk u lejuan të shkojnë në destinacion? Ka një përgjigje për këtë. Mendoj që shteti ishte vetë interesuar të fshihte trafikantët e vërtet. Jo se Arbër Çekaj ishte apo nuk ishte i përfshirë. Ka një vendim gjyqësor, është i dënuar me shumë vite burgim, por mendoj që ai nuk ishte i vetmi në atë sipërmarrje. Mendoj që pas tij fshihen emra shumë të njohur të botës krimit dhe që kanë bashkëpunuar me të për të sjellë një sasi kaq të madhe. U ndërpresin gjithë, pra u fshehen trafikantët. Këtu ta malor ta mbaroj. Po. Konkursi i gradave në policinë e shtetit ka patur një hetim penal të nisur pas zhurmës që u bën media dhe më pas u mbyll për arsye që mbeten të paqarta. Pra ne kemi drejtuar sot. Dhe sot është problematik, pra gradat në policinë e shtetit po jepen mbi baza preferencash, po jepet mbi baza oreksesh politike. Nuk është e lidhur me krimin. Këto, dakord. Të gjitha këto fakte, lutem, të gjitha këto fakte më bëjnë të dyshoj që nëse do të ketë vullnet një të nesërme nga ana e institucioneve licbatuese, për shembull nga Prokuroria e Tiranës apo nga SPAK-u, të cilat kanë teknika të specializuara të hetimit dhe që mund të kenë dhe prova tjera, sepse keni parasysh një gjë ylli. Ka dhjetra përgjime të shteteve të huaja. E dini, për shumë kur u bë operacioni shpirti, dolën që ishin të përfshirë, të dyshuar për trafik kanabisi, dy shoqërusit e Sajmir Tahirit. Doli i implikuar një, i dyshuar, si implikuar një prokurori Republikës. Dolën disa zyrtarë të policisë, emrat e cilve kanë qënë në tavolinën e Zotit Veliu. Nisu nga të gjitha këto indicje, sepse provë në kuptimin penal, pra përgjim, vëzhgim e tjera me radhë, unë nuk e disponoj, por të gjitha këto indicje më bën të dyshoj që një të nesërme mund të ketë vend për çelur një hetim ndaj Zotit Veliu për mënyrën se si ai ka vepruar. Për shembull, ne sot nuk kemi një përgjigje se kush e hodhi armën tek vëngjarja e Klodian Rashës. Ne sot nuk kemi një përgjigje nga prokuroria pse Ardi Veliu gënjeu për vrasjen e ndodhur përpara 25 prillit në Elbasan. Ne sot nuk kemi një përgjigje se përse drejtori i përgjithshëm i policisë shkoi dhe mori në automjetin e tij personal Kelmen Balilin. Ne sot nuk kemi një përgjigje se përse u ndërpre operacionin e Durrës apo sepse janë ndërprerë shumë operacione të tjera. Ne sot nuk kemi një përgjigje se si u vra Sajmir Hoxha, punonjësi i fundit i policisë, pasi kishte korrurar në Hashashit. Kush e dërgoi atje? Mbi çfarë urri? Nuk do thotë asgjë, do thotë Klodi nuk janë farë, nuk kanë lidhje fare me. Janë indicje, Arjan. Unë jam prokurori, unë rendis faktet, Arjan. Prokuroria ka detyrimin ta shndroj atë në provë penale. Unë si gazetare kaç kanë detyrë të bëj? Do bëj hetimin tani ti bë. Të bëj Zoti Veliu këtu implikohet dy herë si zyrtari policisë, sepse nëse ka sa njerëz vartës të tij të korruptuar, ka përgjegjësi edhe veprori, padyshim. Por në disa prej këtyre ngjarjeve Zoti Veliu ka qenë vetë i pranishëm. Në Elbasan ka qenë. Po përveç asaj, përveç të rasti fatkeq dhe rasti shumë i keq i asaj tuaj mamas ja ditë djalit të ngjarje në Elbasan. Në Elbasan Veliu ka qenë vetë. Ku në cilin rast ka qenë? Në Elbasan nuk e vrasë. Vrasjen e Pierin Gjuvanit. Pierin Gjuvanit. Ku ka qenë vetë në shkuptim ka qenë vetë. Ka qenë fizikisht, Arjan, gënjeu publikisht, Arjan. Po ishte, më ishte në vendin e ngjarjes. Gënjeu publikisht, Arjan, fshehu fakte. Ishte në vendin e ngjarjes. Ka një problem. Fshehu fakte, Arjan. Po ishte në vendin e ngjarjes. Po fshehu fakte, Arjan, doli publikisht me zë dhe me figurë. Në vend ngjarje ishin ekspertët. Drejtori i përgjithshëm i policisë nuk duhet të bëjë rolin e ekspertit dhe të flas para ekspertit. Ai ka gjatë ovartës, i pyet, çfarë kishte? Dhe nuk mund dal drejtori i përgjithshëm i policisë të gënjej kur në fakt kishte prova.
sepse provat në fund fundit në vend ngjarje i kanë fiksuar varësit e Arti Veliu dhe e kanë dhënë prokurorit. Pra çka do të thotë që Arti Veliu i mori këto provat dhe doli gënjeu, prokurori doli tha të vërtetën. Si ka dhënë furbo atë? Pra kemi të bëjmë me integritetin. Shiko, kemi të bëjmë me integritetin e një drejtuesi të lartë të policisë shtetit. Yli, kur një, duash... E dyta. Jo se e dyta. Informacionet që vijnë nga organizatat partnere dhe madje nga DEA amerikane e luftës për drogat e forta, është një vlerësim total edhe për krerët e policisë, sepse ato informacionin e parë që ja dërgojnë pikërisht kreut policisë. Çfarë thot DEA për Arti Veliun? Prit, do flasi, do vi koha. Tani. A, tani që s'është më ai do flasi pa, po patjetër. Se këta amerikanë kështu kështu bëjnë, këta flasin kur këta ikin. Po, sfidhjeni kur janë, ç'di e madhe. Normal. Për shtetet e vogla kështu ndodh. Amerika nuk synon asnjë kurim. Tani, shiko, ka një problem. Ka një problem. Atë referishe më, ata kanë bërë gati. Po duhet të jetë besueshëm për amerikanë. Nuk fiton drejta. Mlinde drejta. Por këto gjëra kanë bërë amerikanë gjithandaj para, pastaj është shkruar fruma anti-amerikane në Europë. Një mlinde drejta të bëj një pyetje, që ndoshta do ta marr përgjigjen edhe nga vet ose nga kushdo. Dini ju ndonjë rast që vërtet DEA amerikane ja ka çuar peshkun në gojë policisë shqiptare? Dhe gjithë organeve ligjit zbatuese, përfshi dhe prokurorinë dhe spakun, dhe ka mbritur materiali plaçka në destinacion, policia shqiptare, me DNA-n e Arti Veliut, dhe të atyre që e në poshtë Arti Veliut, nuk e kanë lënë të shkoj tek autori, pa e kanë goditur në portin e Durrësit. Përse? Sepse i jepshin sinjalin që, ore, për të godit, do të goditet, po të mos goditën i ju të merë dhe të malli. Pra, Arti Veliu, pas kësaj, a i dhe varcit, edhe drejtori antidrogës, edhe zëvendës drejtori policisë për hetimin e krimit dhe tjere tjere, nuk kanë bërë ndonjëherë një analizë të mirëfillt policore, operative, në raport me një ngjarje kriminale që vërtet ka impakt, jo vetëm në shoqërinë tonë, jo vetëm në komunitet, po ka impakt edhe ka zë të keq dhe zë të zi edhe në organizatat partnere. Arti Veliu dhe dy paraarsit e tyre që në bas ligjit janë drejtuesit më të lartë teknik për menaxhimin e organizatës policisë, të gjithë oficerat, mbi 50 oficera, të shkolluar, të trajnuar, të certifikuar dhe të diplomuar me master nga Pameka dhe ICITAPI, i morën dhe izoluan. Gjysma t'i nxorën i preashtu nga policia shtetit pas një shkak që kanë fitur gjithë gjyqi dhe ca që kishin ca lidhje miqësore të ngushtë. Se gjithë qeveritë këtë gjë kanë bërë. Të lutem, sa herë kanë ardhur? Të lutem, të lutem. Jo, fare dakord me ju. Mos bjerë dakord po të themun. Nuk kemi dhe shiko. Nuk kemi dhe shiko. Rodiana, jo Rodiana, jo Rodiana, pranojmë. Mos. Jo, po pra, po duhet ta pranoj që kjo gjë ka ndodhur në qeveri. Unë bëj një analizë, një politikë nuk po bëj një analizë kur Shqipëria drejtohet me paketin e gjoks. Të lutem shumë. Zakonshëm zyrës. Të lutem, jo do të argumentojë do dhjetra vetë për mua. Je larg në kohë. I e shumë larg në kohë. Jo, tutem, duhet po, me lejo ta mbaroj. Ore me lejo ta mbaroj, të lutem shumë. Me lejo ta mbaroj logjikën dhe të mbjapë drejtë. Shqipëria për një periudhë relativisht gati 10 vjeçare është drejtuar me paketë kushtetuese. Jo me kushtetutë dhe me ligje të mirëfillt. Po në saliut parë thotë? Po. Tani. Drejtuar. Se çfarë është bërë me të parët, me ato 10 vjeçarin e parë, unë nuk po flas. Unë po flas kur janë miratuar kushtetuta. Kur janë miratuar ligjet, kur kanë ardhur organizatat partnere monitoruese të policisë shqiptare që janë instaluar brenda drejtorinë e përgjithshme të policisë dhe ministrinë e brendshme. Dhe që kanë financuar dhe paguar për trajnimin e këtyre oficerave, pas kësaj janë këta të parët që kanë luajtur me këto oficera. Unë nuk po them. Po mi mo ti mos bjerë dakord, ti vazhdo gjithë natën, po. Nuk ke data. Unë e kam vazhduar në emision tjetër këtë. Por unë po them, domethënë largimi i zyrtarëve e din kur është shkolluar, kur janë shkolluar për herë të parë oficerat e lartë policisë në Austri dhe në Akademinë e Vushtrit. E din ti kur qeveri, edhe Berisha në mandatin e parë, edhe në mandatin e dytë me policinë e shtetit është luajtur në të gjitha format. Pra, sa herë ka ndruar, po të lutem tani se zotin Prengji unë kam njohur zyrtar policie, bëra gati 2 dekada në këtë profesion, akoma vazhdojmë të jemi, domethënë të jemi pak a shumë zoti Prengji në atë llogorën e vet, unë nuk të timen. Të gjitha qeveritë dhe
Kjo është fatkeqësia jonë më e madhe, Yulli, se gjitha qeveritë e kanë trajtuar policinë e shtetit mish për top zotëri. Dhe prandaj jemi këtu. E kanë kriminalizuar, e kanë politizuar, kanë hedhur zyrtarët më të mirë, kanë hedhur në rrugë, i kanë parë si pjesë të tjetrit dhe jo pjesë të tyre. Pra zyrtarët e policisë nuk janë ngritur të lutem në karrierë, nuk janë ngritur mbi bazën e meritokracisë. Ata që kanë kundërshtuar urdhrat janë detyruar të largohen. Ata të cilët kanë qenë servil kanë ecur deri diku, por më pas i kanë larguar. Profesionistët, Zoti Prenqi e di shumë mirë se sa profesionist janë hedhur. Tani Ardi Veliu, Ardi Veliu, okay. Ardi Veliu iku. Lutem, nuk kanë ndodhur në kohën e Edi Ramës, kanë ndodhur në gjitha qeverit, ti tapi Pameka ka qenë në kohën e Zotit Berisha. Vetëm një pyetje të bëj. Dini ndonjë oficer pas 2005-s që është bërë drejtor policie pa marrë gradën nga Pameka dhe Ici Tapi? Vetëm një ma jep. Që është bërë drejtor. Kurse sot Ka argumente për këta, prandaj po shikoj tani, duhet jemi pak serios. Është bërë gabime në raport me nivele të ndryshme, por jo me drejtorët e policisë.